Besani të është një mjek i cili përkon edhe me situatën dhe me vëmendjen e madhe që mjekët patën për situatën e COVID-19. Një ide dhe si të pashtoj këj projekt. Këtu jemi me Albacane, mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe mirë se keni ardhur në Elbasan, jeni të mirë pritur dhe në vijë. Risistemimi të fasadave për gjatë rrugës interurbane që është një nga aksa fluks më të madhë që lidhë Elbasanin me qytetet tjera të jugut të Shqipërisë. Të artisti jashtëm, se që ishte Lorenci dhe Jerisi, që në nëzitën për të promovuar konceptin e një mesajë apo një simboli për të integruar këtyre fasadave që në njëra për një tjetër lidhin simbolin e qytetit edhe me periudën ku po procesohet zbatimi i projektit. Fasadave të palatit me elektrokardiogramë, me impulset e rrahjes e zemrës e njeriu dhe në momentin që ne kemi periudhën e pezut, që është po themi një situatë vështirë, një sëmundje, një proces që organizmi jo nuk po funksionon rregull, aty vjen një trepiksh i organizuar nga misionarion mjeku që na jep jetë dhe pas vion me zhvillimin e jetës.